Tu janë disa prej zhvillimeve kryesore të ditës, e ndërsa ne jemi sërish në hapësirën e intervistës. Për sot kam kënaqësinë të bashkëbisedoj me zotin Fatbart Kadili, ai është kandidat për kryetari i Partisë Demokratike, një proces i cili pritet të mbahet më datën 13 qershor në këtë forcë politike. Përshëndetje, kënaqësi të kemi në studio. Faleminderit për ftesën dhe për të mundësi për të komunikuar. Zoti Kadili, jemi 5 ditë për parambajtjes procesit zgjedhor në Partinë Demokratike, ndërkohë ju keni vjuar fushatën tuaj me takimet po ashtu edhe me antarësinë me bazën. Si kanë qënë këto takime dhe a keni patur rezultatet e pritshmërive në lidhje me mesazhet që keni përcjell dhe atë se çfarë kanë arritur besojnë antarët tuaj? Kanë qenë takimet mira, në përgjithësi kanë qenë takimet mira, më tepër sa pjesëmarrja më ka interesuar dhe kam konstatuar me kënaqësi që antarët e partisë përftojnë, kanë dëshirë të dëgjojnë, kanë dëshirë të debatojnë mbi projektin. Nuk është fjala vetëm për të thënë që çfarë nuk u bë mirë, pse humbëm. Kjo është fakti, është aty. Gjërat pak a shumë i dim të gjithë. Unë gjithmonë jam ballafaquar vetëm me të vërtetën. Po. Pra e vërteta që i ka ndodhur demokratëve nuk është një vërtetë vetëm e imja, është një vërtetë e të gjithëve. Ajo çfarë i duhet sot demokratëve është të dim si do ngrihemi, si do përtërim një forcë politike që është një aset kombëtar, që është shpërdoruar në 8 vite. Është shpërdoruar besimi i demokratëve, është shpërdoruar kontributi, sakrifica e tyre në 8 vjet dhe është zhgënjur pritshmëria e shqiptarëve për t'i dhënë një qeverisje më të mirë. Në këtë pikë Lulzim Basha ka humbur moralin për të vazhduar të drejtojë sepse ka shpërdoruar mbështetjen dhe ka zhgënjur pritshmëritë. Ndërkohë, në mesazhet që ju drejtoni përveç se prezantimit të projektit tuaj, është sigurisht edhe qëndrimi që mbani edhe me kandidatë të tjerë në këtë garë. I pari është Lulzim Basha, një prej kundërshtarëve më të fortë, duhet thënë, por edhe të tjerët, Agron Shehaj dhe Edit Harxhi. Keni thënë që nuk kam rival në këtë garë dhe përballjen e kam vetëm me Bashën. Çfarë do thoni me këtë? Sepse është kryetari i detyrë i cili shfrytëzon të gjitha mjetet e pushtetit, një lloj si Edi Rama përdor mjetet e pushtetit për të mundur opozitën, në tjetër mënyrë Lulzim Basha përdor mjetet e pushtetit tin Partinë Demokratike, të cilat janë veglat që ka Partia Demokratike, administrata e Partisë Demokratike, mediat e Partisë Demokratike, bërthamë digjitale që shpërndan informacionet, gjitha këto i përdor me të njëjtin abuzim siç Rama përdor pushtetin për të mundur opozitën, dhe ai përdor pushtetin për të mundur mua. Dhe këtu unë nuk kam rival sepse nuk kam rival me mjetet, kam rival me moralitetin. Moraliteti politik është ai sa po thash, është shpërdoruar për 8 vjet çdo kontribut, çdo investim, çdo sakrificë demokratëve, të gatshëm për të ndëtur 90 ditë në çadër, të gatshëm për të djegur mandate, të gatshëm për të mos hyrë në zgjedhje, për të vajtur çdo protest, i bën të gjitha me vetmohim dhe shkuam në humbje. U shpërdorua ky besim. U zhgënjyen dhe qytetarët, të cilët prisnin me padurim një ndryshim të qeverisjes. Këtë gjë Lulzim Basha e shpërdoroi dhe nga ana morale nuk kam më të drejtë të qëndroj atje. Mund të kacaviret në pushtetit, por nuk kam më të drejtë të qëndroj atje. Unë mbi këtë avantazh e ngre gjithë paradigmën politike që kam dhe mbi të gjitha propozimi bazohet mbi moralitet. Ndërkohë, duhet thënë, zoti Kadili, se disa prej kandidatëve të tjerë, të paktën ato që janë në garën e 13 qershorit, por edhe ata që i mbështesin, shprehen se ka sabotim nga ana e kryetarit aktual Basha për mos prezencë në këto takime të një pjesë të antarësisë së Partisë Demokratike. Sa e vërtet është kjo? Ka të vërtet në këtë, unë nuk e krahasoj dot me të tjerët, pasi unë kam një raport personal me strukturën e partisë, për vite të tëra kam shërbyer në shumë territore, dhe kam një raport personal me ndoshta çdo kryetar grup seksionin në këtë parti, me çdo antar kryesie degësh, me shumë figura stek apo themi të rëndësishme në territor. Dhe nuk e kam ndier personalisht këtë gjë, dhe nuk mund të ankohem sepse personalia e ime, përvoja ime tregon tjetër gjë. Ajo çfarë vë re është që monopoli i kryetarit, cilin unë dua ta çmontoj dhe propozimi im, manifesti im politik këtë kërkon, çmontimin e monopolit kryetarit, kryetari pronari partisë. Çfarë ka bërë deri më sot ky pronari partisë? Nëse kemi sot diku ke 52-3 deputet që i përkasin Partisë Demokratike, të gjithë ta janë nominuar, janë emëruar nga Lulzim Basha. Dhe ata natyrisht janë në borxh me të. Nëse kemi 71 degë në Partinë Demokratike, të gjithë ata që janë kryetar kanë fituar sepse janë kandiduar prej tij. Nëse kemi një këshill kombëtar apo një kryesi, të gjithë janë kandiduar prej tij dhe ju është lehtësuar karriera politike, ju është mundësuar fal gjenerozitetit apo emërtesës që i ka dhënë. Në këtë drejtim, por kthehet në mbështetjen për Bashën kjo indirekte, një njeri paktën është i kompleksuar, është i sedërtuar.
Kjo bën që shpesher të jenë të, se tu ashtë të detyruar të i shërbejnë. Unë shoh deputet, ma di e kanë dalë në studiot tuaj, që sulmojnë kandidatët rival, kam parë deputet që bredhin territor duke bërë fushatë për bashkën, kam parë kryetar degësh që bëjnë hapur në kundërshtim edhe me vendimin e kryesisë. Shini faqet e Facebook-ut të degëve të PD-s, do shikoni vetëm postime për bashkën. Asnjë postim për kandidatët e tjerë, ai sa mund të çuditen e të thoni, ore, çfarë bën ky Basha që vjen rrotull për Shqipëri, deg më deg të Shqipërisë, pse vjen rrotull? Nuk kuptohet që ka garë. Dhe pse ndodh kjo? Nga shërbimi i disa kryetarëve të degëve të cilët i ndjen borxhlia ti, karriera e tyre ka dalë nëpërmjet ti. Këtë duhet të çmontoj unë. Manifesti politik propozon të kundërtën, që deputetët, kryetarët e bashkive, drejtuesit e degëve, të votohen me primare nga antarësia. Po. Mos ketë asnjë kufizim kush do të jetë kandidati. Dhe po tjetë tillë, kur të vinë në Tiranë ata njerëz, nuk kanë asnjë lloj sikleti përballë kryetarit të partisë, qoftë ky Bardhi apo Luli, sepse i ka zgjedhur antarësia e tyre dhe janë borxhli dhe moralisht, po dhe politikisht në tyre. Vinë me moralin e tyre, vinë me kërkesat e tyre, ndërsa sot është e kundërta. Ata shkojnë atje me kërkesat e Bashës, me detyrimet që kanë ndaj Bashës e tjera, pra kryetarit. Kjo është ajo që ndoshta ke kolegët e tjerë e kanë ndier më shumë, unë nuk e kam ndier praktikisht. Ju mbështetjen e kujt keni zoti Kadilli gjatë të kryerjes këtyre takimeve fushatës, por edhe një procesi që do të mbahet të dielën në kuadër edhe të organizimit tuaj personal për mbrojtjen e votës, për vëzhguesit dhe gjithçka tjetër. Mbështetjen unë e kam ke antarët e partisë, mbështetjen e kam ke gjithë figurat e partisë. Mbështetja është morale. Mbështetja është logjike. Por nuk është në skenë në fakt? Jo, nuk është e dukshme. Edhe ke ata që ndoshta s'do të votojnë. Ekziston një mbështetje e fortë morale. E tipit që thonë, ok, unë e kam vendosur do mbështes kryetarin, sepse presi jam kandidat për bashkin. Se një nga arsyet që u ndryshua data nga 22 koriku në 13 qershor, ishte sepse në datën 23 ne presim vendimin e gjykatës kushtetuese. Dhe po tjetë se këj vendim do ishte negativ në pritshmërive tona, do shkoni në garë vetëm 5 bashki nga 61. Basha është treguar diabolik në këtë rast, ka bërë një veprim shumë efektiv për vetën e ti, ka rritur pritshmërit e mbase 300 vetëve nga 4-5 në çdo bashki, të cilëve ju ka premtuar që do jenë kandidat për bashkin, dhe ata janë këthyre në agitatorët e ti në çdo bashki. E kam parë të me miqtë të mi, me të njohurët mi, që i mirë kuptojnë oportunizmin e tyre, nuk kam vërtet asnjë shqetësim nga kjo, por fitoren time e kam morale me ta, sepse dëgjojnë bisedë, të flasin për situatën e PD-s, një mënyrë shumë të ashpër, me më shumë dhimbje se sa flasur. Dhe kur vinë fjala tek propozimi, të gjithë dhe i pëlqen propozimi. Nuk kam ndeshur askund, askënd, që të thotë, kjo që propozon, nuk është gjë e dur për Partinë Demokratike. Dhe është shumë radikale. Me zë, thonë ju, dhe prisni që të ndodhë... Kalkulimet janë tjetër gjë. Kalkulimet janë tjetër gjë. Dhe unë i mirë kuptoj. Nuk mirë kuptoj, si tu ashtë vendimin, po mirë kuptoj përthyrin. Nuk më shqetson, personalisht. Ajo që unë pofitoj gradualisht në teritor, është autoriteti moral. Sepse analiza ime thot vetëm të vërteta, mbi faktin, dhe propozimi im është zgjidhja vetme që ka kjo parti. Në qoftë se kjo parti do të mbijetoj, do duhet doemos të zbatoj manifestin politik. Të bëhet më e madhe se kryetari dhe ta çmontoj kryetarin pronar, të bëhet më e madhe se vetvetja dhe të përthith brenda vetes çdo iniciativë politike, çdo individ politik, çdo kontribut politik, çdo ego politike tek e fundi, çdo grup interesi, të jetë frymëzuese, të jetë e vërtetë në kauzat që zgjedh dhe që ndryshmërinë që ka dhe të jetë partnere me çdo qytetar dhe me të gjithë partneritetin ndërkombëtar. Vetëm kështu Partia Demokratike kthehet në një lëvizje popullore dhe kthehet në shumicë në Shqipëri. Ta ndjekim pak ato se çfarë keni thënë në prezantimin e këtij manifesti zoti Kadilli dhe për ta komentuar bashk në lidhje me atë se çfarë pritet të garantojë për antarësinë pikërisht projekti i propozuar nga zoti Fatbardh Kadilli, kandidat në garë për kryetarin e ri të Partisë Demokratike. Të dashur demokrat, shumë prej jush më pyesin, çfarë si e sjell manifesti politik për antarin e thjeshtë të partisë? Përgjigjja është vetëm një, garantimi i karrierës politike. Çdo antar mund krijojë seksionin e vet, prej 5 apo më shumë vetësh, duke bërë kryetar dhe duke marrë përgjegjësi. Le të bëhemi ne të parët që e zhbëjmë monopolin centralist të kryetarit, të themelojmë një parti pluraliste, gjithpërfshirëse,
të fort në territor ku pushtetin e zotron antari e thjesht, pas një kufizim në kontribut dhe ambicie. Ky është manifestimi politik. Unë jam bërth të dili, në garën për një PD të pastër, të hapur, të bashkuar dhe fituse. Fuqizimi i antarit të Partisë Demokratike duke i lënë dorë të ngrejë struktura të punojë për Partinë Demokratike për zgjerimin dhe fuqizimin e saj, sot i ka dhe. Ky është çelësi i suksesit. Mm-hmm. Partia Demokratike ka një shans të rikthehet ke ai moment kur u krijua. 90-ta nuk qe thjesht rrëzimi i komunizmit, por ndoshta në historinë tonë si shtet i pavarur, si shoqëri që tentojmë të krijohemi. Kam rezervat e mia për çfarë kemi arritur deri sot, por i vetmi moment kur ne kemi shoqëria ka prodhuar politik është 90-ta. Është i vetmi moment kur kemi pasur nivelin më të lartë të vlerave shoqërore si shoqëri. Ka qenë mbretëria, ishte politika që prodhonte shoqërinë shqiptare. Ka qenë lufta e dytë, ka qenë komunizmi, ishte politika që tentonte të modelonte shoqërinë shqiptare. I vetmi moment kur shoqëria modeloi politikën ka qenë 90-91. Ishte shoqëria në avancë dhe politika tentoi ta ndiqte, ta kaleronte energjinë e shoqërisë. Ndaj unë dua të kthehem tek ato vlera, janë vlerat më të larta që ka prodhuar ndonjëherë në historinë 100 ca vjeçare këtë shtet nëpërmjet shoqërisë. Dhe po të kthehemi atje, ne kemi një shans që ta kthejmë Partinë Demokratike në vlerën e vërtet të saj, që është vlera e shoqërisë. Të kthehet një lëvizje popullore, një lëvizje popullore që ka gjithë energjinë, çdo individ pjesëtar të kësaj shoqërie, çdo individ politik, dhe jo individit që pret, individit pasiv, apatik, individit politik që merr përgjegjësi dhe shndron veten, familjen, dinjitetin e tij në avantazh të madh që të jetë kjo Shqipëri ajo që ëndrojmë. Mirë po, Partia Demokratike atyre viteve është të hequr nga një lider historik siç është Sali Berisha dhe më pas nga Lulzim Basha, do të krijoni një shenjë të re të drejtimit të kësaj force politike apo mendoni se do të nisni dhe do të hipni në të njëjtin tren që nget të njëjtën linjë që ata kanë lënë? Kjo parti e ka mbyllur ciklin e vet. Ciklin e modeluar nga Zoti Berisha e ka mbyllur. Ajo periudhë që unë referohem është periudha le të themi para Berisha. Është ajo periudhë që Berisha e përdori për të bërë politik. Është ajo periudhë që solli Berisha. Berisha i la gjurmën e vet me karakterin e vet, energjinë, kurajun, forcën, si thua, forcën mbijetuese. Dhe kjo është një parti mbijetuese. Një parti mbijetuese është e fortë, është një kockë fort, le të themi, por nuk bëhet kur një majorancë. Fakti që në 20 ca vite, në asnjë rast nuk dalin forcë parë në vend, tregon për një parti të fortë, po e pamjaftueshme për të qenë shumicë. Zoti Berisha e ka dalë të asjellë në pushtet dhe pa qenë forcë parë, e ka mbajtur në pushtet dhe pa dalë forcë parë. Kujtojmë që viti më i mirë i siglës Partia Demokratike ka qenë viti 2009. Dhe në atë vit ne kemi qenë 10.000 vota më poshtë se Partia Socialiste. Pra një mandat më pak si sigl. Kjo sepse modelimi i bërë nga Berisha e mbante të fortë, energjike, muskuloze, të frikshme për kundërshtarin, por po aq distante me shoqërinë. Tek zona gri nuk penetronte dot. Zoti Basha kishte një shans ta bënte këtë, e shpërdoroi shansin e tij, nuk arriti dot të sjell asgjë plus, mande përkundrazi, e zvogloi. E zvogloi sepse karakteri i tij nuk u përshtat dot me partinë dhe në vend që të kapërcente partinë, u bë më i vogël se partia. Në kuptimin e peshës, në çdo sondazh, mbështetja për Partinë Demokratike e qenë 3, 4, 5 pikë përqind më e lartë se sa për liderin e Partisë Demokratike. Mjafton vetëm kaq që ai të kuptonte që nuk e bënte dot më këtë punë. Unë pretendoj që në drejtimin tim kjo parti të marrë tjetër frymarrje. Të kthehet edhe një herë ke vlerat e 90-91-shit, të cilat janë vlerat e pluralitetit. Shoqëria është shumë më pluraliste se sa politika. Shoqëria është shumë më demokratike se sa politika. Dhe nëse unë arrita kthej Partinë Demokratike tek individi që gjen hapësirë, tek individi që ka karakteristikat e leadershipit dhe këto nuk ja pengon kush në karrierën e vet, në iniciativën e vet, që arrin të bëj partinë e vet, një strukturë kudo që të jetë, në territor apo në fusha të caktuara, apo në ngjashmëri të caktuara. Ky individ e kthen partinë në një uragan, një baticë të madhe që nuk ka vot të bler apo të shitur, nuk ka presion bandash apo banditësh që ta ndaloj. Kjo është energjia që i mungon kësaj shoqërie dhe kjo parti e ka mundësinë për të kthehet në vlerat e saj fillestare. Zoti Katilli, ju keni qenë pjesë e strukturës së Partisë Demokratike, ndërkohë idetë tuaja, mendimet që kishit, qoftë për ta forcuar, për ta ringritur, për ta pasuruar dhe me element rinj, pse nuk i keni ushtruar dhe zbatuar gjatë kësaj kohe që keni qenë detyrat që keni mbajtur?
kam qenë shumë i qartë, konkret dhe propozues. Gjithmonë brenda strukturave, gjithmonë përballë institucionit kryetarit, sepse duhet të jemi realist, në një parti ka disa institucione dhe kryetari është institucioni përcaktues. Unë këto e kam bërë të qartë gjithmonë, edhe kryetarit. Patjetër, kam bërë propozime nga më të ndryshmet, edhe këto që po flasim. Madje jam detyruar t'i bëj edhe publike, kur e kam dëgjuar që bie në vesh të shurdhut. Para 4 vjetësh e kam publikuar artikullin me titull për një parti më të madhe se kryetari, që është kryefjala e manifestit politik. U detyrova të ribotoj sepse shumë njerëz në media më bënin ditën pyetje, shumë njerëz në parti më bënin ditën pyetje. Të njëjtat koncepte që unë sot kam trajtuar në një manifest politik kanë qenë në këtë artikull. Kam artikuluar shumë, si më thon, në mënyrë precize në tre rrugët e ringritjes PD-s. Po. Ka qenë po në ditën e periudhës 17-ën kur ne ramni një gremin. Përcaktimi i opozitës. Pra si do të ishin raportet tona me segmente të tjera opozitare? Ne ishim opozita. Ne jemi prapë sot opozita. Sepse shqiptarët pavarësisht çfarë ndodhi, na votuan masivisht dhe na dhanë një mision, misionin e opozitës. Ne mbetemi alternativa e vetme përballë pushtetit. Po. Ka parti të tjera, të mesme apo të vogla, por nuk janë ata përcaktues. Nuk kanë ata misionin për të qenë alternativa pushtetit. Ata mund të jenë plotësues, mund të jenë kontribues dhe një forcë politike që kanë këtë mision duhet zmadhohet. Nuk duhet bëj llogari dhe kalkulime. Ndaj mbi këtë bazë, mbi këtë mbështetje që shqiptarët na dhanë, që për mua reflekton pritshmëritë që ata kishin, pritshmëritë që ne i zhgënjyem. Mbi këtë bazë, unë jam i qartë, idetë që unë kam artikuluar në kohë, kam shpallur në kohë, ja kam bërë prezente institucionit kryetarit partisë, i kam bërë edhe publike në vite, sot është momenti që t'ja hedh partisë për t'i votuar. Ja kam bërë të qartë në çdo takim me anëtarët e partisë. Mbase s'keni kohë të njihni Fatbart Kadillin, po keni kohë të lexoni manifestin politik. Unë jam ajo çfarë mendoj dhe kam shkruar në këtë manifest. Unë jam ajo çfarë kam shpallur në këtë manifest politik. Ringritja e PD-s kërkon një parti më të madhe se kryetari, një parti që peshën e ka vota dhe jo vula e kryetarit, vota anëtarit dhe jo vula e kryetarit, një parti më të madhe se vetvetja, frymëzuese, të vërtetë dhe partnere. Kështu në arrim të krijojmë një lëvizje popullore që mbyt çdo lloj zullumi ngado që të vi, që ka përcen çdo lloj pengese, paraje, krimi, bande, pushteti, avantazhesh, kujdo. Ajo që rezulton në fakt është se ju e njihni shumë mirë Partinë Demokratike, që në gjenesë të saj, në mënyrën se si është strukturuar, ka vijuar dhe se si duhet bëhet në fakt, por ajo që konstatohet është se ju keni propozime, keni oferta në lidhje me atë se çfarë propozoni, por nuk e shohim një propozim të tillë nga ana tjetër, nga ana e Krye Demokratit, i cili me gjas do të kërkojë rikonfirmimin e tij në këto zgjedhje. Një ndër pikat e manifestit tuaj politik apo të projektit tuaj është edhe nëse kryetari humbet zgjedhjet, ai duhet të dorëhiqet, por jeni edhe pro vettingut të politikanëve dhe pasurimit të tyre në kundër pasurimit të tyre në politik, pra që t'i bëhet edhe një proces i tillë. Ndalemi pak në këto dy pika, zoti Kadilli. Po nisën e dyta. Shpeshherë opinioni publik është mbarësur ose edhe mbi ngarkuar me një vlerësim negativ për politikanët. Sepse shembujt që kanë dhënë politikanët nuk kanë qenë shembuj të lavdërueshëm. Ne jemi shoqëri e vogël dhe dim shumë mirë nga vjen bardhi dhe ku shkon. I njohim gjyshin, stërgjyshin, krushqit, farefisin, shkollën ku ka qenë, punërat që ka bërë dhe një pasurimi me njëhershëm, i pa justifikuar. Patjetër që i krijon bindjen qytetarit që kjo ka ardhur nga rrugë jo të lishme. Dhe me që ka qenë në politik, ka ardhur nga politika. Në këtë rast, opozit, ne kemi nevojë për 8 vite. Dhe në qoftë se një lider në opozit pasurohet duke qenë në opozit, kjo është një pikë pyetje shumë e madhe. Në qoftë se një kryeministër pasurohet duke qenë kryeministër, kjo është një pikë pyetje shumë e madhe. Në qoftë se një politikan që s'bën asnjë punë tjetër përveç politikës, pasurohet më shumë se ai që bën biznes, kjo është një pikë pyetje shumë e madhe. Ndaj ne kemi detyrimin që kur i kërkojmë besim qytetarit, ti tregoj veten tonë në skaner të plot, çdo cep tonin, çdo centimetër të lëkurës tonë, qytetari duhet ta njohë për të kuptuar kush jemi, çfarë bëjmë, nga vim dhe çfarë garantojmë. Nuk është fjala thjesht për pasurinë, se unë jam kundër pasurisë, por është fjala a jemi të tunduar, a jemi nën presion të pasurisë, a na përthyen tundimi? Mëkati vjen nga tundimi. Të gjithë tundohen dhe bëjnë mëkatin. Ai që tundohet më pak dhe përballon dhe vetë përmbahet, nuk e bën mëkatin. Qytetari do një politikan jo mëkatar. Tundimi duhet atje. Jo mëkatari duhet të jetë ai që besohet më shumë. Ndërshëm përballë asaj që duhet të ushtrojë në fakt edhe si funksion dhe si detyrë. Po, për të ndalur pak edhe tek çështja e dorëheqjes kryetarit nëse nuk arrin të fitojë një proces elektoral. Unë jam i bindur që shoqëria
shqiptare ka nevojë për tranzicion të leadershipit. Ne akoma kemi traditën që ta ndajmë shoqërinë në epoka të tilla, historinë tonë epoka të tilla si koha e Zogut, koha e Enverit. Pse? Sepse identifikohemi me liderin. Është një shoqëri që ka ndjekur gjithmonë nga mbrapa liderin. Dhe kanë të vështirë edhe demokratët sot që unë i shoh në takim, kanë të vështirë të t'ja u heqësh bashkë sepse kanë vite të tëra që e shohin atje. Dhe ju duket sikur kanë lindur me të. Ju duket sikur po tika i çfarë ndodh. Më kujtohet unë nuk kam qenë i vogël, por kur vdiqën Veroxha të gjithë u tronditën, thoshin çfarë do ndodhi tani. Sikur çfarë do ndodhte, asgjë s'ndodhi. Vazhdojmë jetojmë. Kemë ndruar disa që atëherë. E majta e ka përceu këtë moment mbas Ramizalis, në 91-shën e majta hyri me Ramizalin, mbas sa kohë erdhi Fatosnano, erdhi brezi Majko Meta, erdhi brezi Ramës dhe është gati brezi Velis apo diku tjetër. Në 30 vjet leadershipi ka pasur tranzicionin e vet. Është adoptuar në kohë. E djathta, për fat keq, është akoma ke epoka e Enverit me Ramizin. Duhet dalim ke epoka e re, ku leadershipi nuk duhet të jetë një pengmarrës i forcës politike, i energjisë politike, po duhet të jetë vetëm një drejtues. Një drejtues, nëse ka talent, do mbahet mend që ka qenë i Zotit dhe ka drejtuar me talent. Nëse nuk ka talent, do mbahet mend si një mediokër. Po një shans duhet të ketë. Nuk mund të ketë 2, 3 dhe pambarim. Po ti bëja një sfidë Zotit Basha. Nëse unë mbet në 2023-shën 20 lokale, do ri prap pushtet, do ri prap në gar. Nëse unë mbet në 25-ën, do hysh prap në gar. E në fakt, Basha është fokusuar më së shumë ti tek masakra elektorale, si që cilëson ai atë që ndodhi më 25 prill, madje i drejtohet edhe kritikëve të ti të lenë më njanë inatet personale, ti bashkojnë kauzës të ti, ta fitojnë betejën që kanë për balet i Ramës. Si e gjykoni këtë qëndrim të ti, ndërko? Do ti kundër përgjigje me ti të ftesë, më bashko mua në kauzën time për të ringritur Partinë Demokratike. Ti i shfrytëzove gjitha shanset e tua, më vjen shumë keq që nuk pat edhe fatin të kesh sukses, nuk ishte ndoshta i Zoti, nuk dite, e kreve atë që i kishe mundësi të bëje, bum bashko mua se mund të ndëngrem bashkë PD-n. Platforma, manifesti politik është e vetmja rrugë që të ringrihet PD-ja. Shpresojmë që do t'i përgjigjet mbasi me një reagim edhe ftesës tuaj, edhe pse nuk kam shumë besim. Ndërkohë, zoti Kadili, përpara fillimit të fushatës për këtë garë që keni nisur tashmë, keni qenë kritik ndaj mënyrës se si po zhvillohet pasi kushtet ishin babaravarta e të tjerë. Jemi 5 ditë përpara mbajtjes së këtij procesi. Në çfarë kushtesh jemi? Si e shikoni ju? Gara nisi e pabarabartë, do të mbetet e pabarabartë. Nuk mund bëhet e barabartë në ditët e fundit. Unë nuk jam shqetësuar shumë nga pabarazia. Edhe për një gjë, unë nuk besoj ke instrumentat garantist, ai shumë, natyrisht janë të rëndësishëm. Natyrisht duhen disa instrumenta garancie, por kur vjen puna ke përballja, politika është një kaos. Në qoftë se unë arri, që në kohën që kam pasur në dispozicion, të ngre frymën e demokratëve, për të ndryshuar leadershipin, dhe për të bashkuar një manifesti politik, që sjellë ringritjen e Partisë Demokratike, në qoftë se unë arri këtë gjë, nuk ka mekanizëm që ta pengoj. Në qoftë se unë nuk e kam dalë ta ngre këtë frymë, nuk ka mekanizëm që të më ndihmoj. Nuk është artificiale. Politika pos pati frymë, pos pati atë energjinë e brendshme, nuk sjell dot ndryshim. Unë nuk po flas për të bërë disa arnime, disa rregullime, disa paspaltime të vogla, një kornizim të bukur që duket piktura më e bukur. Kërkot jo. Një transformim, po flas për një shndrim total. Ajo që unë propozoj është radikale. Për shqiptarët na dëgjojnë radikale do thotë rrënjësore. Duhet shkulur nga rrënjët përvoja e keqe dhe duhet ngritur mbi të përvoja vetëm e mirë. Unë jam për ta shkëputur të gjithë traditën tonë të keqe e ta lënë mbrapa dhe për të krijuar dhe një herë Partinë Demokratike, jo duke ndryshuar njerëzit, por duke ndryshuar kodin tonë gjenetik mbi cilën ndërtohet, duke ndryshuar atë që është ADN-ja jonë. Të bashkohemi ke vlerat tona të para, ke vlerat të cilat pluraliteti, demokracia, liria dhe digniteti i çdo antari janë përcaktuese për të garantuar funksionim efektiv, për të garantuar ndryshim. Por besoj ka të bëjë edhe me një angazhim për t'i kthyer besimin qytetarëve, sepse normalisht të vish në pushtet kërkohet votë dhe që të votohesh normalisht duhet krijosh një farë besimi. Ju mendoni se do të arrini këtë fillimisht duke nisur nga antarësia juaj dhe më pas tek elektorati që ju mbështet? Pika e tretë e manifestit është eksakt frymëzimi dhe frymëzimi që duhet të ketë kjo fort vjen nga modelimi. Nëse ne bëjmë garën keq brenda partisë, i kemi dhënë njerëzve se çfarë modeli kemi. Nëse ne bëjmë partinë atraktive, e bëjmë një magnet ku të vinë gjithkush brenda. Çdo individ që ka një ide politike gjen veten këtu. Edhe nëse nuk është ai djathti tradicional, ai demokrati tradicional, e gjen veten këtu. Dhe nëse është dikush që ka një kaos që përkohësisht i lidhet me ne, e gjen veten këtu, por e gjen vetëm kur ka habitatin, ka mjedisin.
që mund të gjeneroj, kur është një mjedis fertil, ku idetë e mira priten, mbështeten, potencohen, pra fuqizohen dhe bëhen të suksesshme. Në këtë rast, partia e zmadhon vetveten, e ka përcen vetveten dhe bëhet, unë përsëris, lëvizje popullore, sepse me të kuptoj që gjithkush ta gjej veten tek Partia Demokratike pa asnjë parandalim dhe paragjykim. Jo thjesht çdo lloj njeriu larash. Jo, njerëz që duan të ndryshojnë Shqipërinë. Dhe është në çdo moment aleati im ai do ta ndryshojë qeverinë. Është aleati im gjithkush që do të largojë modelin e qeverisës së Edi Ramës, arrogancën e tij. Ngërthimin e gjërave më të këqija të shoqërisë, politika më e keqe, media më e keqe, biznesi më i keq, banda, gjithçka është ngërthyer atje. Kush do ta çmontoj këtë? Do ta ketë derën hapur në Partinë Demokratike. Por që ta ketë hapur dhe të mund të kontribuojë, do duhet që vetë Partia Demokratike të ketë rregullat e qarta që të jetë ftuese, të jetë mikpritëse për çdo ide, për çdo iniciativë, për çdo lëvizje, sa do të vogël. Nuk ka lëvizje të vogla të mëdha. Ka njerëz që kontribuojnë. Të gjitha këto pikëla të vogla bëjnë një lumë nesër. Dhe ai lumë e mbyt zullumin e Tiranës, e mbyt zullumin e gjithkujt që do që të stopojë, të bëhet digë e zhvillimit. Shqipëria ka nevojë të ndryshojë dhe të japë fund plotësisht asaj që quajmë tranzicion. Çfarë do të thotë tranzicion? Kemi ngelur pengi vetvetes, rimodelohemi sipas partisë punës, riprodhojmë në verogjën e vogël. Ky është momenti kur ne të shkputemi dhe duke hapur komplet strukturën e demokratëve. Nuk më intereson thjesht struktura, më intereson mënyra se si funksionon partia. Ju vjen keq për këtë? Fare, kam dëshirë që të bëhet nga e para gjithçka. Sepse me gjithë traditën e mirë, unë jam i përkasat sa i po themi me konvencion konservatorëve, pra të djathtëve, tek të cilët tradita është e rëndësishme, por nuk është obsesion. Unë e respektoj zotin Berisha, po si jam i obsesuar ndaj tij. Unë marr më të mirën nga shkolla e tij politike, po duhet të larg më të keqen nga shkolla e tij politike. As nga zoti Basha, nuk kam obsesione as negative as pozitive. Çfarë ka bërë mirë, të mundojmë ta mësoj. Çfarë ka bërë keq, duhet ta largoj. Dhe në këtë mënyrë ne mund të ndërtojmë diçka të mirë dhe të re. Prandaj e quaj rrënjësore, radikale gjithçka që po propozojmë me manifestin politik, sepse nuk ka më kohë për të humbur. Nuk janë të largëta shembujt si LDK-ja në Kosovë apo PASOK-u në Greqi. Kur partitë mbeten peng i një kryetari i cili kacaviret këtë karikë e tij. Dhe vetëm për egon e vet, vetëm për benefitin e vet, merr peng një energji të madhe shoqërore, një aset shoqëror. Mund të shpërdorohen biznese në këtë mënyrë. Mund të shpërdorohen mundësira të mëdha në këtë mënyrë. Dhe çdo demokrat ka përgjegjësinë sot të mos e lërë që partia të mbetet peng i egos dhe i dobisë private të një personi. Nuk e parashikojmë dot zoti Kadili, por nëse Basha rikonfirmohet kryetar, ashtu sikur se një pjesë e mirë analistëve e thon këtë, si e shikoni të ardhmen e Partisë Demokratike në opozitë? Do ketë shpresë sa kohë ne që jemi aty të luftojmë. Unë jam vendosur të luftoj. Dhe kjo parti do ketë gjithmonë shpresë sa kohë të ketë njerëz që duan të luftojnë. Unë do të përpiqem me manifestin im, do të jetë patjetër si thua, gjedhi mbi të cilën do ndërtohet kjo parti, modeli mbi të cilën do ndërtohet kjo parti. Në të kundër, kjo parti ka rrezik të madh. Nuk e them për një ego personale, por ka rrezik të madh. Ka rrezikun atyre dy shembujve fqinj që unë mora dhe kjo vjen nga papërgjegjshmëria dhe amoraliteti në mënyrën se si menaxhojnë gjërat. Nuk është shpikur kot rotacioni i leadershipit, nuk është shpikur kot përkohësia e leadershipit. Mbretëritë rregullonin ndryshe, me një vazhdimsi të pacënuar, që jepte qetësi një lideri dhe jepte kohë të bënte gjëra. Ne kemi modelin e perëndimit me modelin amerikan. Ata janë të parët që futën rotacionin dhe kufizimin e mandateve. Njerëzit ndoshta se din, por deri në vitin 1947, mos gaboj, 46, nuk ka qenë me kufizim dy mandate presidenti amerikan, por të gjithë presidentët paraardhës e kishin respektuar si një kod nderi, si një vetëpërmbajtje etike. Pse? Sepse kishin një kulturë nga e cila kishin kuptuar. Do të ishi përkohshëm që të mbahesh mend pa kohë. Sfidën e ke me kohën, por një moment të përkohshëm. Nuk duhet të rish pa kohë dhe të mbetesh i përkohshëm. Është e kundërta. Këtë gjë, këtë pjesë, këtë moment kulturor, demokracitë edhe në Europë nuk e kanë shumë të konsoliduar, jo më në Shqipëri. Unë këtë dua të sjell. Modeli i dy mandateve, i kufizimit të mandatit. Pasha dilte të thoshte ti kufizoj mandatet e kryeministrit. Po pse s'kufizon ato të opozitës? Ajo një shans, provoje, e bëre mirë, nuk patë fat, nuk patë fat, çdo thotë kjo. Në Amerikë nuk ka, vetëm një shembull di unë që një njeri të dalë dy herë është kandidat. Atë dhe Stevenson në 52-shën dhe 56-shën. As kush tjetër nuk ka dalë dy herë është. E provojnë një herë, ikin. Ka nikur John Kerry, mbaj mend emra të tillë, e provojnë, nuk fitojnë, ikin. Në Shqipëri dikush provon 20 herë në opozitë.
Kjo është marrë shpeng opozitën. Kufizimi mandateve është për majorancën, që mos marrë peng pushtetin, i cili ka të mirat e veta dhe e zgjat jetën. Kështu do ndodhë derisa ti lejohet, zoti Kadili, normalisht. Do duhet e kishim kufizuar, jam nga ata që kam përgjegjësi që nuk e kemi kufizuar me statut, po kam besuar që ka etik, ka standard etik lartë. Sot nuk e kam të besim, sot e kërkoj për çdo kënd, ti jete kufizuar, vetëm një shans, vetëm një palëzgjedhje. Madje do t'i bëja sfidë, po t'isha unë kryetar dhe në zgjedhjet lokale do konsideroja largimin tim po t'isha kryetar, nëse nuk do fitoja. Besoni se do të triumfoni më 13 qershor, pyetja e fundit. Kam triumfuar që sot. Manifesti politik është në mënyrë absolute propozimi më i ri që ka politika shqiptare dhe i pakonkurrueshëm majtas djathtas ku duhesh. Ky është triumf. Jam i bindur te kjo. Jam i vetëdijshëm. Dhe çfarë ftoni demokratët bëjnë? Ta mbështesin që sot, mos u mbasin kohë. Çdo ditë që u mbasin pa mbështetur këtë projekt, i zgjasin jetën e Tiranës. Çdo ditë që mbajnë me karikën e kryetarit dikë tjetër, i zgjasin jetën e Tiranës. Nëse duan të jetojnë me Tiranën mbi kokë, kanë një rrugë. Nëse duan ta largojnë, kjo është rruga. Kadilli dhe manifesti i tij. Shumë suksese zoti Kadilli dhe faleminderit që ishit prezent në studion ton. Faleminderit juve për ftesën.